në piesën e dytë të emisioni dhe tani do të shkojmë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Në fakt bëhet fjalë për një balerin i cili në fakt ka pasur një karrierë shumë të madhe në teatrin e operës dhe baletit këtu në Shqipëri. E kemi parë edhe tek Dancing with the Stars Albania në Vision Plus, po sot ai ka vendosur të spostohet në Amerikë dhe të vazhdojë profesionin e tij. Ka një gjë shumë të veçantë që i jep mësim për njerëzit me aftësi ndryshe. Ai është Ervis Nabani përmjet Skype-it. Ervis, mirë se erdhe. Mirësim qita. Jam shumë e lumtur që flasim me Skype, ne jemi takuar para shumë kohësh, dhe sot erdhi dita që ne të bëjmë një intervistë bashk. Po, ndjehem shumë emocionuar të shi se u pas e kohë që jam larguar nga Shqipëria dhe mendoj se më duket shumë si një gjë e re. Ka ndodhur më parë. Më rëndësi ka që je mirë, Ervis, edhe pse ke zgjedhur të bësh një jetë re, tashmë në Amerikë. Prej sa vitesh, Ervis, je shpërngulur? Eri u bë, me sa më mund, 2 vite e gjysmë. 2 vite e gjysmë. Tani, Ervis, ne pam shumë foto, pam videot, pam që ti je duke bërë kurse për personat me aftësi ndryshe, pra balet për këta persona. Më duket shumë e veçantë, e vështirë, por dua të di çfarë të bëri që ta bësh këtë gjë. Sepse gjatë gjithë kohës mendoja se ka njerëz të tjerë që ne nuk kemi pasur mundësinë t'i njohim, dhe cilët këta kanë aftësi ndryshe dhe mund të ndihmojmë sa do pak dhe të bëjmë pjesë e jetës tonë. Dhe pse më kohë le të themi që të gjithë kemi ëndra, apo jo? Pa tjetër. Ideja e ëndrave është që të realizohen, nuk është vetëm që të ngelen sirtar. Dhe një nga studentët që unë kam është Johnny, dhe është një njëri që unë kam shumë për zemër, është njëri me një potë shumë të madhe dhe madhja aji është, edhe një ditë bukur më tha, do kisha dëshirë ta të bënë një diçka, edhe i thash, po më thuaj një ide, çfarë ke dëshirë ti, çfarë që të më frymëzosh edhe unë të mendoj për të. Edhe tha, unë të dalin në dorë ty, më tha mua, po ëndrat janë shumë dhaja për çdo njeri, tha, po ajo çfarë unë të doja realisht, që unë gjithmonë ndërroj vetëm duke ecur, duke vrapuar. Dhe kjo ishte ideja që patëm të lidhe dhe filluam. Këtu nisi dhe nisma ime për... Në fakt, ne tek sa ti po flet, po shojmë një video, nuk e di nëse është ky personi për të cilin po flet. Është ky personi. Ky është. E në fakt, shumë e veçantë, patjetër ti e ke adaptuar koreografinë që ti vi në ndihmë dhe atit. Çfarë mendon tek sa bën koreografinë? Oh, shumë gjëra. Është një kënaqësi sepse ti gjatë gjithë kohës eksploron dhe gjen mënyra të ndryshme të ndryshme për t'u lidhur me personin që nuk e ka mundësi të bëjë të njëjtat gjëra që bën ti. Dhe mundohemi të punojmë më shumë me pjesën e sipër në trupit dhe jo me pjesën poshtë. Po. Por bëjmë aktiv gjithsesi të dy bashkë edhe kemi mundësi të bëjmë gjëra shumë bukura. Dhe mendoj që është një gjë shumë e këndshme dhe një gjë shumë e re dhe unë e kam shumë dëshirë të merrem gjëra të reja që gjithkohës mendoj për to. Nuk e di, në Amerikë është e përhapur ky lloj programi, sepse në Shqipëri nuk po të pyes, me sa di nuk ekziston. Por në Amerikë... Nuk ekziston në Shqipëri, por në Amerikë ka disa kohë që njerëz me disability, që i thonë këtu, people with disability, merren me arte të ndryshme, që dhe thotë, dikush ka qep dancing, dikush ka pikturën, dhe bëhen më se aktiv. Dhe unë, Gjohane, kam shumë shokë dhe realisht Gjohane nuk paguam para. Ne jemi shumë mirë, kemi pas raste dhe kemi dalë për darë, kemi biseduar. Dhe nuk është i vetmi, por gjithsesi unë për atë duhet të flas më shumë se kam një lidhje më. E shoh që e ke shumë për zemër. E kam, realisht e kam, se është njëri shumë i mirë dhe mua më vlerëson edhe unë e vlerësoj shumë atë. Ka të tjerë si puna këtit shokut tënd që mund të kenë? Absolutisht po, absolutisht po. Është një program, unë tani po merë me ballroom dhe përveç baletit dhe leteni dhe baletit modern. Unë jam klasa online, kemi klasat, tash më jemi rikëtyrë në studio prap dhe po japim mësim real, vetëm mësimin me maska. Është shumë e vështirë pa diskutim. Dihet. Po duhet ti
të qëndroj fort ajo pjesëmarrja, le të themi që ne u kthyem studio, sepse na mungoi për një kohë shumë gjatë dhe ishte shumë e vështirë të mësoje dikë. Ne nuk kemi dallim me moshas atje në studio, janë gjithë llojet e moshave, nga fëmijët deri te triturit, le të themi deri te mosha 3. Dhe kështu keni krijuar. Mirë, visi unë të të pyes pak për karierën tënde, pa tjetër këto kurse janë shumë të bukra, po çfarë ndodh me karierën tënde? Ti këtu ishe një yll i teatrit të operës dhe baletit, ma leo ta them një nga balerinët më të mirë, që Shqipëria nuk e ka më, po shpresoj shumë që ti të kthesh përsëri në Shqipëri dhe ta vazhdosh aty ku e le, megjithatë është mirë ta provosh në Amerikën. Më thuaj pak, si ishte karriera jote këtu në Shqipëri? Apo të mungon ajo skenë? Apo si po ndihesh? Ajo skenë ka qenë art për mua, nuk do ishte gabim dhe do ishte një gabim fatal në qofse unë do thoja që nuk më mungon. Pa disë ti që mungon, më mungon njerëzit që kisha përreth, le temi çdo gjë. Kolegët, familjarët, gjithë. Kolegët, papire nuk bëhet, nuk diskutohet. Por si do që t'jep, si që t'as dhe në fillim, më pëlqen gjërat e reja, më pëlqen të lëviz, të jem më aktiv. Edhe kam pas gjithmonë këtë ndjesi dhe gjithmonë e kam dashur të eksploroj më tepër. Cilat kanë qenë ato rolet që të kanë lënë atë shenjë në mendjen tënde? Kur ke qenë këtu? Gold Idol nga baleti La Baedera, ka qenë një ndërtor, mbaj mend profesora Gronalia, i cili më thoshte që të shkon shumë për shtatë si rol. Është një rol shumë e vështirë, janë shumë të pakët balerinët në botë që e kanë kërthyer. Shpresoj ta kem kërcyer ashtu si duhet, nuk e mbaj mend se po shumë. Ervis, më fal, çfarë është ajo letër që ke në dorë? kam një letër që unë mbaj se merrem me këtë letër. Nuk ka lidhje fare me. A nuk ka, thashë do të na tregoje diçka. Sepse jo, ndiem kështu në siklet kur flitet për të folur. Okay, mirë, të ndihmon për të hequr sikletin, me sa kuptova. Si është puna? Nuk kam asgjë tjetër në dorë, këtë isha në dorë, po merrem me këtë. Ovis, po ti ke kërcyer në për skena shumë të mëdha, pas ke emocione për intervista me Skype. Po, është kërcimi është tjetër, flasësh është tjetër. Absolutisht. Mirë, tani më thuaj pak, sado je munduar që të bësh një karrierë në Amerikë, patjetër nuk është e lehtë, po më thuaj pak ndryshimet që ka baleti klasik në Shqipëri edhe ai Amerikës. A është shkolla e fortë shqiptare, si thuhet, kudo në botë? Absolutisht që po. Dhe së të avetën diçka, kam parë një shfaqe para një vitje gjysë. Ishe këtuar një shfaqe të 2001, Riz Nesha dhe Petra Conti në Boston. Dhe më bërë përshtype që njerëzit që ishin për rreth, nuk e njënin vepra. Dhe ishte një moment se ishte Romeo Juliet, është momenti që i gjuan me dorazh dhe i tregon që jeni gati për dy luftim, që ofron për dy luftim. Dhe njerëzit fillojnë të qeshin, dhe unë isha aty dhe gjera një moment, thash, një gjo, kjo është ftesë për dy luftim, nuk është ftesë që nuk është talje. Dhe aty kuptova që nuk, nivel arti është aqish gjërë sa njerëzit preferojnë të shikon edhe në qopë sa ta nuk e njojnë. Dhe arti palitit është një ndër më të vështirë, nuk është si opera që ka fjalë që kuptova ta koma më shumë. Por gjithë si mendoj që baliti është shumë i zhvilluar, më vjen shumë keq për kohën që ndodhemi, sepse nuk kemi arritur dot të shprejmë veten me kërcim ashtu si ishim më parë, por gjithsesi shpresoj që shumë shpejt do kthehet çdo gjë në rregull dhe do fillojmë prapë kemi shfaqje dhe gjëra të tjera. Vis, a është Amerika një tokë e artë, siç thon për artin, sepse patjetër nuk ka qenë lehtë edhe kur shkove në fillim, apo jo? Absolutisht jo, është tokë e artë. Është pak e vështirë sepse ti nuk ke ndonjë connection, lidhje. Pra ti nuk e dikë që të drejtoj, të thotë të shkosh këtu, të bësh këtë, unë kam një lidhje me këtë, do ndihmoj me këtë. Më le mua të flas për ty. Nuk e ke këtë lidhje, por e ke mundësinë
deri diku të kontrollosh vetë përkohësisht. Si funksionon tani? Pra ti ke një agent, se di që artistët kanë agent? Për momentin nuk kam asnjë agent. Okej. Do të kesh. Për momentin, ajo çfarë po bëj, jam fokusuar te Simfonia. Dhe planet e mia të mëtejshme, jam akoma në plan biznes duke punuar, janë të hap një studio time, dhe shpresoj t'ja arri shumë shpejt, dhe në këtë pjesë nuk bëhet fjalë për para, bëhet fjalë për një gjë që unë gjithmonë kam pas dëshirë, dhe si kurse kam pas një studio në Shqipëri, duhet ta zhvilloj dhe këtu, tashin kam akoma më tepër informacione për të, aq më tepër dy vitet e fundi kam studuar për ballroom, tango, për të gjitha. Dhe jam shumë i lumtur sepse kam marrë një informacion shumë të madh, gjë që dua ta përdor, pse jo? Dhe sikurse infot e tjera që kam. Si sekret më duket, por do ta zbulojmë dal nga dal. Është sekret, është diku sekret, sepse jam akoma në punë dhe nuk dua të them. Okay. Nuk dua të dal jashtë asaj. Le të themi kornizës. E kuptoj. Të paralizuar, a kupton, nuk dua të them. Tani të të pyes sinqerisht, çfarë mendove, cila është arsyeja kryesore që të bëri të largohesh nga Shqipëria? Patjetër, dihet që arti ka shumë gjëra që nuk i ka ashtu siç duhet në Shqipëri, po cila ishte ai moment që ti the, po, do të largohem? Në Shqipëri, me zemrën, me shpirt jam atje. Atëherë nuk ishte asgjë që më shtyu të largohesha, sepse realisht nuk jam i larguar. Ai është vendi im. Mirë, fizikisht. Fizikisht, okay, fizikisht jam larguar sepse mendova ka ardhur momenti të lëviz dhe të kërkoj diçka ndoshta edhe pak më të mirë, edhe një jetë diku më komode se ajo e Shqipërisë. Pavarësisht se Shqipëria kohë të fundit me sa shoh është dy vite fundit zhvilluar në një mënyrë shumë të mirë. Dhe shoh që teatri operas tash është i ri, edhe do t'ishte shumë mirë të kthehesha prapë patjetër, por mendoj se këtu ka më tepër opportunity, ka më shumë mundësi. E vis, çfarë të mungon më shumë nga Shqipëria? Okej, puna, skena, kolegët, po rituali si është në Amerikë për ty? Është ndryshe nga ai që ke pasur? Është shumë aktiv, është kemi seminare për punën që bëjmë. Çfarë të mungon më shumë? Përveç leksioneve që ne japim, bëjmë seminare, marrim info më tepër, mënyra se si duhet sidhemi me studentët, si ti bëjmë atë të jenë më mirë, sepse ka, le të themi që ka student që kanë qef të kërcejnë, po ka student që kanë probleme të tjera. Dhe ato thjesht duan të humbin të kënaqin atë kohë fizike 45, se këtu klasat janë 45 minuta, që nuk janë si Shqipëri një orë. Janë 45 minuta. Shpejt, klasat tjera. E kuptoj. E ku mësova dhe madje, personi që po punoj më tharë, Vista, ti po shkel orarin, nga prish punë gjithë dhe tha, që shkjo? E, thua, jemi mësu ndryshë. E po 52 minuta mësimi, nuk ka 52 minuta, nuk ka 50 minuta. Mirë, Vici. Kreta, dhe lesh 2 minuta para mësimi. Para se ta mbyllim, do doja të pyesja, a ke ndërmend që edhe djalit të vi në Amerikë edhe të bëj një karierë, nuk e di, a ka baletin në gjak apo jo? Po okay, Matiasin. Jo, më dole fix në atë që doja të thoja pak më parë, nuk e di pse. Djali im, është djali im, si do që do më ngjaj. Është shumë i talentuar, ai ka shumë talente që i rrethon, ka një zë shumë të bukur. Ai ka filluar me atë pak me kërcimin, ka qef modën, aktrimin, është shumë i zërvjet si natyrë, nuk ka probleme kamere. Plasi, i duhet vetëm pak kohë të kuptoj që ka një kamera para, dhe të si dhe shumë si shduhet. Dhe mendoj që është një mundësi shumë e madhe për të që të vi këtu, sepse e ka shumë më kollaj në pjesën e artit që ai, në qofë se ai ka dëshirë të bëjë pjesën e artit, që ti bashkan gjitet. E babi e ka shtrua rrugën në Amerikë nëse vendos një ditë të studioj. Të shojmë. Kjo ishte dhe ideja pëse unë ka marrë këtu, një mbirë. Mirë. Kjo ka qenë një ndër. Mirë, Visi, unë të falenderoj shumë, më bësh shumë qefi që je mirë edhe presim të dëgjojmë edhe projektet e tjera nga ti. Faleminderit shumë. Shumë faleminderit, respekte, paqim. Mirupafshim, paqim, faleminderit. Shkojmë në publicitet që jemi pas pak.
Dhe për mos të humbur asnjë emision nga Visioni i pasdites, ju ftoj të regjistroheni në kanalin zyrtar të Vision Plus duke bërë subscribe këtu.